Shumë nga vëndet tempujt, monumentet dhe qytetet e ndërtuara nga para artë si tan antik, ndodhen akoma rreth nesh në mënyrë që ne mund t'i admirojmë ato edhe në ditët e sotme. Gjithsesi admirimi i tyre nuk thot asgjë për mënyrën se si janë ndërtuar. Teknikat e ndërtimit apo teknologjia para artësve tan është akoma një mister për ne, dhe ne do ju avërtetojmë këtë me magjitë e teknologjisë antike të cilat do t'i shikoni në këtë video. Nëse qëllimi i kësaj videoje është të flasim për kulturën antike dhe arritjet e teknologjisë së tyre, do të ishte e gabuar nga ana jonë nëse nuk do të përmendnim kulturën Inka të Amerikës së Jugut. Si është e mundur që ato kanë arritur të presin një ujësjellës katror në një shkëmb vulkanik 304 metër mbi nivelin e detit? Është me vend të thuhet që kjo mund të jetë një punë e një civilizimi të avancuar i cili ka qenë para Inkasve, por që nuk ka lënë asnjë gjurmë për veten në zonë që ne mund të identifikojmë ato. Madje edhe emri i faqes i cili është Kumbej Majo, që do të thotë lumi i holl, nuk na jep asnjë të dhënë se kush mund të kenë qenë njerëzit të cilët e ndërtuan strukturën më të vjetër në Amerikën e Jugut të bërë nga dora e njerëzit. Ky ujësjellës është i gdhendur me shumë saktësi. Ai e kanalizon ujin e shkrir nga bora në mal në qytetet e luginat e thata poshtë tij. Kjo është një vepër zgjuarësie dhe na bën të pyesim veten nëse edhe murgjit prej guri, të cilët supozohen se janë natyrshëm shtylla vulkanike 18.2 metra të larta mbi ujësjellës, janë vërtet natyral në origjinën e tyre. Ekzistojnë shumë legjenda dhe porralla në Azerbajxhan për origjinën e vërtet dhe natyrën e kullës së Mejdanit në Baku. Është e turpshme që asnjë nuk po arrin të shkojë afër të vërtetës mbi ekzistencën e kësaj kulle. Baku është një qytet i vjetër i rrethuar me mure dhe kulla e Mejdanit është struktura më e vjetër në të. Është aq e vjetër sa askush nuk e di kur është ndërtuar dhe se si është quajtur nga njerëzit që e ndërtuan atë. Supozimet më të arsimuara thonë që kjo është një ndërtesë që i përket shekullit të 12. Por ka një diferencë të madhe në gurët që ndërtojnë tre katet e para me gurët e katëve të tjera. Këto tre katet e para mendojnë të jenë rreth 2500 vjeçare dhe me shumë mundësi edhe më të vjetra se kaq. Kjo e bën kullën edhe më të vjetër se vetë feja islame, në kuptimin që nëse do të ishte një ndërtesë e riteve fetare, ka shumë mundësi të jetë vendosur bashkë nga Zoroastrianët. Ose një mundësi tjetër është se mund të ketë qenë një pikë vëzhgimi. Zgjatjet prej gurit të cilat dalin nga kulla lidhen me nivelet e sipërme dhe të poshtme të ciklit hënor. Emri kulla e Mejdanit vjen nga një legjendë për vajzën e mbretit e cila kërceu drejt vdekjes nga maja e kullës për të shmangur një martesë të padëshiruar. Ka disa emra në listën tonë të radhës. Në përgjithësi mund t'i gjeni me emrin Abbe Fauer, që i referohet një skulpturë guri, por shpesh edhe mund të dëgjoni të thuhet skulptura prej guri Rothenov ose skulptura La Rochère. Ju mund t'i gjeni ato në bregdetin San Malo në Francë. Abbe Fauler jetoi shekullin e 19, por ai vuajti nga një goditje moshës 30 vjeçare, e cila e la të pamundur për të përdorur një rënan të trupit dhe gjithashtu shurdh me mec. Ai u bë një vetmitar dhe jetoi në shkëmbin të Rothenov. Ai përdori anën tjetër të rregullt të trupit për të gdhëndur forma të çuditshme në përgure. Ai filloi në vitin 1870 dhe i bëri për 25 vite me radhë. Thuhet që ai krijoi edhe një galeri nën tokësore me punime druri, por që u shkatrua pothuajse plotësisht nga një zjarr në 1944. Janë rreth 300 skulptura të veçanta guri në atë anë dhe shumica prej tyre thuhet të jenë frymëzim nga porrallat folklorike për një familje pirate të quajtur Rothenov, nga ku mori emrin edhe zona. Ato ishin peshkatar dhe kontrabandist të shekullit 15-16. Thuhet që ato kishin një shikim binjerëzor që i lejonin të shikonin përmes detit me kilometra të tëra. Porrallat janë shumë fantazuese, por skulpturat janë fantastike, veçanërisht kur mendon se janë punuar nga një njeri që i funksionon vetëm njëra anë e trupit.
Le të kalojmë tani në diçka që do ju ndriçojë me të vërtetë mendjen, e kjo për shkak edhe të sofistikimit, por edhe madhësisë. Po flasim për Yang Shan Quarry në Kin, ku është pjesa më e madhe e gurëve të përdorur në monumentet të mëdha të Nanjing. Jo të gjithë gurët që nxirreshin këtu, të prerë dhe të formuar, zhvendoseshin diku tjetër. Edhe pse një pjesë e tij si çeliku i tij kolosal e papërfunduar është akoma këtu. Legjendat thonë se çeliku ishte porositur nga perandori Yongli gjatë shekullit të 15, i cili donte ta përdorte atë në një monument në nder të babait të tij. Punëtorët u munduan ta gdhendnin bazën e kokës dhe trupin e çelikut përpara se të hiqnin dorë, padyshim të manitur nga madhësia e saj që po krijonin. Trupi ishte 9 metër i gjerë dhe 4.5 metër i trash dhe 45 metër i lartë. Nuk e kemi idenë se si mund të jetë gdhëndur një gjë kaq e madhe dhe mbi të gjitha nuk ka asnjë mundësi të transportohej. Të mësonin se si të përdornin çelikun ishte një arritje e madhe teknologjike për to. Por, kur ndodhi ky zbulim i madh? Faktet thonë se kjo ka ndodhur shumë më para se sa thuaj në libra. E themi këtë pas janë gjetur kapse metali të përdorura në disa tempuj antik dhe megalitet në Kambodxha, Peru dhe në Egjiptin e lashtë, të cilat datojnë mijëra vjet më parë. Arkeologët thonë që janë përdorur kapse të vogla metali për të kapur bloqe guri në ndërtesa të famshme siç është ajo e Panteonit në Athinë. Por historianët mundohen të shkojnë për te fakteve sepse nuk mund t'i shpjegojnë ato. Kapset e metalit mund t'i shikojmë të ngjitura më shumë në gurët e shumë ndërtesave antike, siç janë të dukshme edhe në këto imazhe. Por çeliku vet është akoma më para. Shpjegimi më i pëlqyeshëm ishte se materiali ishte vjedhur ose përdorur në ndërtesa pas megaliteve. Por gjurmët ngelin si provë që ishin dikur aty. Analiza e saj që duke të jetë gjurm kapsje në Puma Punka ka zbuluar gjurm të platinit, një material i cili bëhet i lëngshëm vetëm në temperaturën 1700 grad. Por si kanë arritur para artë si tanë ta kryojnë gjitha të nxehtësi dhe ta përdorin në ndërtimet e tyre? Njerëzit filluan për herë të parë qëllimisht prodhimin e vajt të ullirit 5000 vite më parë. Procesi fillonte me rritjen e pemës së ullirit, vjeljen e tyre çdo shtator, shtypjen e tyre dhe marrjen pastaj të lëngut. Vaji i ullirit përdorej për çdo gjë, për gatim edhe për ndriçim. Përdorej për të bërë sapun, por edhe ilaçe. Edhe sot vaji i ullirit është përbërë si kryesor në kuzhinat tona. Proceset e përfshira në prodhimin e vajt të ullirit evoluan me kohën, por ne mund të shikojmë këtë prerëse ku shtypeshin ullint e cila ngelet si presa më sofistikuar për bërjen e vajt. Kjo është ajo që kanë ngelur në një dhomë me vetëm 4 faqet e murit në Izrael. Një pjesë e kësaj makineria antike është reformuar që t'ju mund të demonstrohej procesi turistëve. Por bërthama e kësaj prerëse është rreth 2800 vjeçare. Kjo është një shtypje bazuar në një lev e cila u përdor edhe për 8 shekujt e tjerë në vijim. Pesha e gurve ullet poshtë me anë të levës duke ushtruar presion dhe duke shtypur kështu një kosh me ullin. Mund të duket primitive, por është efikase. Ka shumë supozime shkencore të përfshira në datimin e monumenteve të zinxhirit të prerë të shkëmbit Gopashal në Madhya Pradesh, Indi. Gdhëndjet të cilat shpesh herë njën si monumentet Gopashal Parvatiana mund të jenë krijuar shumë herët në shekullin e 7. Një supozim tjetër është se mund të jenë gdhëndur në shekullin e 15, por në fakt shkencëtarët nuk mund të thonë saktësisht. Kjo është në fakt një shenjë që sa pak ne i njohim këto dekorime manice të cilat shfaqen në muret e fortesës Gwalior. Ekspertët na thonë që shumica këtyre gdhëndjeve përshkruajnë Tinkatarsen dhe pozën e saj tradicionale të ulur në Padmasana. Pastaj ka gdhëndje të tjera që tregojnë një burr i cili qëndron në këmbë, e njohur ndryshe si Kayo Tsarga. Të gjitha skulpturat janë nudo, një norm kjo e ikonografisë jane të cilat janë mundur ta kthejnë të gjithë shkëmbin në një faltore të madhe. Historia thot që perandori mongol Babar urdhëroi që skulptura të gjymtohej në 1527 pjesë,
por komuniteti e restauroi atë duke i vënë koka të reja. Kurioziteti tjetër i antikitetit është i njohur jo vetëm me një emër. Shumë njerëz e njohin si varri Absalom, por shumë të tjerë e njohin si shtylla Absalom. Cilin do emër që ju ta përdorni, do e gjeni atë në fshatin Kidron të Jeruzalemit. Misteri e rrethon këtë varr monumental të prerë në shkëmb, i cili është i dukshëm për shkak të qatisë së tij në formë konike. Lidhja këtij shkëmbi me Absalomin, djalin e mbretit David, vjen nga tradita e lashtë. Shkencëtarët modern dhe arkeologët thonë se një lidhje e tillë nuk është e mundur. Absalom thuhet të ketë lindur dhe vdekur rreth 3000 vite më parë, kohë kur as varret nuk mund të ndërtoheshin. Vetëm gjysma e poshtme e shkëmbit është varr dhe pjesa e sipërme është nëpërsh një lloj monumenti funerali dhe zakonisht përdorej si përkujtimore për njerëzit që digjeshin në shpellat ngjitur. Në fakt shpella e djegjes përmban tre vende djegjeje, por ne nuk e dim se kush është djegur në secilën prej tyre. Shtylla Absalom me siguri është ndërtuar për njerëzit e rëndësishëm, por kurrë nuk do e dim se kush ishin këto njerëz.